unë e hapë të du të tjetër pak. Edhe krejt faji i Kristit. Jo, mos faji, pa që është funksionaj të të... Të gjithë kemi ndihmuar njëri tjetër, në është budalik. Po mirë, do fitoj dhe unë, Misha. Po pse, ore, mirë bërës, ajo nuk ti mori ty, nuk ti mori ty, po. Ti e të zarro, do me thunë ti... Edhe me qëllim... Së se ti mori ty lekët? Tani e kuptove Kristin ti? Po tani është, ma... Jo, pëse shkel syrin në burë, të e vërteta kjo është. Nuk me ndo fare për tjerët. Po që të bëjë unë që më randy Mona Lisa, o Nita? Po që të bëjë unë që më randy Mona Lisa? Ideja është mi, mu nuk kam një move heq. Po të një move pra ti e kishë shumë të thjesht. Heq së një move, heq. Këta u këtë në një move. Po ishin... Soj nuk e gjeti. Po dhe qetsoj nuk e gjeti. Mi e o Kris. Edhe unë e gjeti se kisha studentas kërkujna. Po si shë e vetëve që nuk gjeti. Je ka lama komplet. Shërbime që na, bile na, bile unë e mas shumë t'i kom nevojtë. Problemi nuk ka lidhje kjo. Po problemi është tu që nuk ti merte ty. Është tjetër gjë është o ti o Nita, dhe ta kuptoj. Po ti kishe të tuat, Nita dhe vetës unë të mjeqajte. Po të bëra me shënjë. Po qajte ti dojtë nga troje dhe dejën, pse dojtë ta nga troje, pse bëndë të? O, mirë, ko pëtharë. Këto ti farët e tuat në të bukura, di të kritikosh gjithë të tjerët për gjë gjë, kurse vetës të ndë e jetë si vlera këto, nuk jam vlera. Po qatë sfide? Po mua më kanë dimua në për sfida. Mua më kanë dimua në për sfida. Nuk të gjëjtë do për një move. Dhe shqë të një move. Po jo pa nuk ka lidhje. Dhe për sfida që do të fitoj një është okej. Dhimën lekët tjerë, imaginoj, lekët tjetër po t'i veç vitën e qyrë. Ju thjesht, kësa fitova unë një gjë? Ju bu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 b
rrugës është shumë fëmijë. Mije, komplet fëmijë. Mije pa pjekur. Ti nuk gjete përgjigje te krizi. Edhe miqës të ndihmon, po dohet të nga tronë. Po nuk i gjete, pra unë i gjeta. Ti më ndihmove? Ti më ndihmove? Po, ty tronë, dy pytje që i gjite. Nuk është fajim që mdollën. Është fajim që mdollën Mona Lisa, dyherë. Po, mos u merr me të, moj, nuk është ai nuk kupton. Mije, halo, mas mi. Po jo, pra, se mua më dollën dyherë Mona Lisa. Okej, përveç humorit. Kërkosje, heq, kërkasje. Përveç humorit. Kërkasje, përveç humorit, kërkasje. Po, me këtu ti sot nuk shkon finale një herë. Kërkasje, heq, heq, që ta dish. Përveç humorit, tani. Mua, më ranë dy Mona Lisa, i zjodhe ti. O, nuk është aty, nuk që të bëjë unë. O, zoti matë. Ti seriozisht don me eskalu situatën, jo, po diçka tjetër do të eskaloni. Ja e të kuptu që ishte një shërbim, një diçka e bukur që na u ofru. Gjithë se keni bashkëpunoj me njëri tjetrin, me i ndihmu të pa ma shumë shërbime me pas. Ti se bone, se je fmi. Ti e nga të qarë njërë dhe do vëna vetë. Po që e lidhje ka, ishte kviz, ishte kviz. Vetëm vetë ndo. Po a ishte kviz, ishte kviz. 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 Po kështu po bën ju. Unë nuk po thot njëri shumë mirë, po ne të gjithë, unë dolan rusë, se aty nuk fiton dhe një, aty e kuptojnë që është sfiduese, aty fitonim të gjithë, po të dolan. Po çfarë bëj unë që më dolën dy Mona Lisa, unë i dija. Jo, mori o ti, si shi e të vetën. I solën, ne t'i menim gjitha, nuk i solën që ne t'mos i gjenim. Se ti s'pra shumë kishim bërë pa gjithë. Edhe krejt i një mund, ka pak një një tjetë. Po dhe unë të ndimoj, ti se kapën. Gjatë që ishte shumë e bukur i një, ti nuk ndimove.